Të përshëndes, Jerë. Kështik, të përshëndes me gjithë respektin. Ti e di që kom respekt për ty. Realisht, u po them që tek fjala rrahje, Sali Berisha është godit me grusht, nuk i kora kush asë shpudha se ka për floksh. Edhe të da kujtoj një shpeje që i kemë në atërpejant, një kohë latin se i evokon këto. A i ka dorë si ku Kolan Gjakov, ju thumë na. Bje Kolan Gjakov, ishe një 20 burra më të fuqë, shkoj bje një herë. Edhe ti qohë 20 burra i bje një herë. Edhe i thamë, si dole mërë, tha, si Kola më, tha. Hodha i grushta, i hanga 20 grushta. Këtë të thëmë këshu si paralelizëm, po fati i kurs i shko një rëzeni atë. Tjetër të gjatë, për du me të në dhe gjatë. Nga ty, nuk du tjetë fjalla roje. Realisht je godit edhe... Kërkoj falje, kërkoj ndjesë, Krishniku. Ja, kërkoj ndjesë, kërkoj ndjesë. E lash pra. Kërkoj ndjesë, e kam cilësuar si atentat. Po erdhë vetëm pas reklamë. Ok, cilësuar atentat. E qartë, Krishniku.